të komentojmë pak të dhomën e bardhë, dënimin që vëllai i madh i vendosa. Mendon që Ilisa Hengu pak kohë, domethënë se debati ishte mes Eglës dhe Meritonit, ajo mund ta ketë nxitur në një farë mënyrë Meritonin, po nuk mendoj që ishte për zarf të zi, ndoshta ishte zarf i zi dhe për situatat e kaluara. Tani Ilisa ishte me Meritonin. Ishte, ajo nuk e ndaloi, pa asnjë banor tjetër nuk e ndaloi. Pse? Po fakti që nuk e ndaloi. Ishin çift edhe paketë. Ata e kanë bërë për herë këtë gjë që nuk janë ngatruar në lojën e njëri tjetrit. Domethënë, po mendoj se këtu është një gabim i vogël. Ajo duhet ishte ti kishte fol pak Meritonin, sepse dhe ajo është pak pushtuar nga ai emocioni i keq që u ka falur Egla në ato kohë. Më kupton? Dhe nga që ka qenë edhe pak e pushtuar nga kjo emocioni, ajo ndjesia jo shumë e mirë. Rrjedhimisht e ka bërë që të vejë dhe të përfshihet dhe ajo në situatë. Pra nuk është se nuk është fare pa faj. Asun nuk po them, por që një zarf i zi vjen ka pasur edhe gjëra, ka pasur shumë gjëra të tjera. Unë Ilisën e kam pas realisht shumë qef. Do doja domethënë më zhdukur një nga personazhet më të forta. Por gjatë rrugës përveç se i ra pak ritmi, domethënë u sput, i ra komplet. Pastaj filloi edhe bënte disa veprime që mua personalisht si gocë, po flas si gocë, nuk do më pëlqente në asnjë gocë tjetër t'ia them një gocë. Nuk jam unë askushi t'i them tjetrës t'i jetë tjetrës nën çmime ose fjalë nën zë. Ta ka kërcyer gjysma rruzull. Nën asaj asa troç, po them që i thoshte Eglës që për jashtë, gjasme sikur je i lidhur me një të martuar, këto nën kuptimet e këqija këto që nuk i bëjnë një femre si edhe si kur t'ja dish, jo që su dinte gjatë, sepse dhe kanë thënë që nuk njifeshin ato lloj. Po edhe si kur t'ja dish, do me thënë. Qëfar do të të rëgosh me këtë gjë, është jeta personale. Ashtë më tepër duke ditur shumë mirë se ku jeme, sa pesh ka fjalla jote aty brënda, do me thënë, ishte pak shumë e rëndë për në sytë e mi, si femër. Si ke parë këto ditët e qëndrimit? Si ajo s'ka pasur, më falë, ajo nuk ka pasur konflikte shumë të forta me meshkuj. Po. Ajo, këto mua bete, këto në nënçmime, ua ka bërë gocave. Kjo është më e keqja. Pikërisht. Kur vjen nga një vajzë, rëndon më shumë. Dua të komentojmë pak qëndrimin e Eglës, Meritonit dhe Ilnisës në dhomën e bardhë. Mendon se duhet të ishin sjellur më mirë me njëri tjetrin, mendon që e tepruan ditëlindja e Eglës, ato komentet. Unë mendoj që Egla dhe Meritoni mund të jenë aleat shumë të mirë, nëse ata vendosin të bëjnë paqe. Në ca momente kam parë që realisht mund të lënë pas gjitha të që ndodhi edhe, po nuk u intereson sepse është loja në mes dhe pa tjetër është ajo tani, ka kaluar shumë kohë tani, edhe është ajo ndjesia e mbijetesës aq fuqishëm, aq fort. Sa që mund të bëjnë aleancë tua. Po pa tjetër, në momentet caktuare se ata e thonë dhe gjatë ditës nëse ke vënë re, që tani jam mirë, ndihem mirë me ty, po të mbështesin, pas taj mund të... Në fakt, Bledi Strakosha ka bërë një koment dhe ka thënë që mes Meritonit dhe Eglës shikon një tërheqje seksuale. Ja, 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 nuk mendoj se ka tërheqje seksuale, po... Apo janë ato gacmimet thjesht si lojtarë? Është e interpretueshme. Është e interpretueshme situata. Ajo skena aty tek... te banja, tek... me shkumën, do më thënë ajo. Po, ta jo. Ajo është e interpretueshme. Fakti që Egla qeshte me Meritonin dhe dhomë e bardhë, bënte ato lojrat kur Ilnisa ishte pak... Po, do më thënë, edhe Meritoni vetë ka pasur një qasje pak më të qetë edhe pak më shoqërore. Pavarësi se gjërat që ndodhën, pastaj edhe fakti që doli Ilnisa gjë që e ka vrarë shumë Meritonin, nuk mendoj se... Do jeti vetëm e pengesë që ata mund të bëjnë një aleancë, por që do të shkonte shumë bashkë, besoj loja. A do zgjidhe ti të largoj Ilnisën në qëfëse do e kishtë ti në dorë? Mes këture treshe. Mendoj se Ilnisa ishte zgjidhja më e mirë, mendoj më të fort Meritonin edhe Eglën, të them të vërtetën. Edhe unë mendoj që dua ta shoh Meritonin të luaj vetëm, edhe pse është pak e pa drejtë, që ka banor të tjera të i brënda që nuk kanë dhënë laj shumë sa ka dhënë Ilnisa. Po balancojnë gjërat që ka dhënë. Ka dhënë shumë, po ka dhënë dhe shumë gjërat të qia, kupton? Përsa i përket lojës, po, do më thënë ka dhënë shumë...
si negativitet në thonjza shumë. Dhe mendoj që i ka ndikuar goxha Meritonit. Dua të diskutojmë edhe pak se si mund të vazhdoj loja Meritonit pa Ilnisën. Ai nuk ka nguruar dhe i ka kërkuar falje Rikes, për të cilën ka thënë që e ka shoqë dhe ka thënë që tani do jemi bashkë. Ai mendon si një strategji që duhet patjetër. Ai është luftoi dot vetëm. Ai ka bërë një grup tani me Jetmirin, Liamin, Gracianon, do të marrë Deriken, do me thënë e ka nisur një loj vetëm, pa e nisën. A i ta një vetëm e gjë që më ndonë është vazhdimisht se si të ri për balë Eglës, Romeos, Heidi, do me thënë që këto kanë qënë debatet e tia këto momente pasi u fut në loj për sëri. Edhe mendoj se aty është i fokusuar tani vetëm. Qëllimi i tij është të bëj grupin si i shef edhe këta që kanë mendoj ato. Mendoj se do ta dali. Mendoj se do shkoj lart. Do jetë një nga shtyllat kryesore të shtëpisë. Është një lojtar shumë i fortë, Meritoni ka treguar që është. Kam parë që edhe publiku ka ndryshuar, komentet në rrjetet sociale janë shumë pro Meritonin. Është shumë i fortë. Unë shikoj shumë të fortë Meritonin. Realisht e shikoj shumë të fortë. Edhe mendoj që ka pas një evolim, se në fillim unë as nuk e kuptoja, domethënë ato argumentimet e tij ose që fliste mbi banorët e tij. Po a mendon se kanë vënë re që ai e ka marr pak situatën në dorë? A mendon se kjo ka qenë sepse kanë qenë dhe shumë banorë, kanë pasur shumë situata midis tyre dhe që detyrimisht nuk vjen shumë në pas situatat e gjithësisë. Po ai ka bërë të ditur që ka rënë në sy kur që në momentin që bëri atë gjestin me ripin. Edhe situata e tillë që gjithsesi prej tyre nuk ka mundur domethënë të vëjë në pa disa gjëra nga vetja. Te situata me ripin ai u thoshte që ju më thoni, unë si jam burr, vetëm e që po, e vërtet. Nuk justifikohet ai veprim, por jo, nuk justifikohet, por që por një pjesë shumë e madhe domethënë familjet tona mendoj një kushuri ose një volla ose një kushuri pest ose një xhaxha mendoj se do ta kishte bërë një vepër. E kemi të gjithë në një person. Nuk është e justifikueshme. Jo, nuk është e justifikueshme. Do ta bëjmë ne. Jo. Por jo, poshtë të gjithave në një televizion. Nuk e justifikoj, më vjen keq, nuk e justifikoj absolutisht, por po them që nuk është diçka e panjohur për ne. Kur ti e vret një mashkull shqiptar në atë lloj grada. Që nuk e di ti kur se ku e ka ai limitin, po e ofendove, është burr as është burr. Nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të klikoni butonin like, gjithashtu ndihuni të lirë për të ndarë mendimin tuaj në komentet më poshtë. Mos harroni të abonoheni duke klikuar butonin subscribe në mënyrë që të informoheni automatikisht për të gjitha publikimet e videove të ardhshme.